Se kjo puna që bano, a dish një fjallë aron, s'don me shku gjinë. Ne dish ka unë punë mirë, a ka dojë këti në trive. Që tash me pa do një qikë të reje, në dish djalë njeri me dhënd, ajo po thot ti po shkosh me dhënd nuk të marrë. Mëre, ma mirë nxjerri këtu se në gurbet. Me shku gurbet, më në dhonë pare me thes, dukat me thes nuk ke lishe këtë. Ofer 1 milion euro. 1 milion euro ki kapital. Po, vallaj, kapital e kum. Ja këta e bëj me zemër. Me zemër. Iq mos me pas fitim. Punëtori, dhe të mija diçka i kap punëtori, unë e fali dhe. Çfarë, unë nuk muj me besu djalin tem, jo punëtorit. Beka, beka, ui, kusha? Përshëndetje miqtë e mi të mediumi shqiptar që krejt nga ona Deja. Sot kom ardhë në Rahovec tek fermeri Jeton Zllanoga, i cili ka 160 dele e kapital ka 1 milion euro. E për më shumë detaje, hajdeni me neve. Jeton i nderum, përshëndetje, a je lodhë? Përshëndetje, jo, Qysh jo. po të shkon puna? Mirë po shkon. Veç po kthehem qështu? Po. Drejt me kami. Po, na, po, mirë. Puna mirë po të ecë? Mirë, shumë mirë po ecë. So, këto janë dele? Delet janë. Sa dele i ki? 160 copa janë. 160 copa. Po, 160. Kujdesesh veç vetë? Veç vetë, unë edhe gruja kujdesi me ta. Gruja? Po, të shpije, gruja, di se kom kingje të shpije, pi qirë, pi mushin, e di shujin, me pastru të rishtën, duhet në E, që sa ko me i rresh me këtë punë? Po, to mire baba bëgjish. Baba bëgjish, trashëgimi? Ba, trashëgimi, jo. kjo. Deri te te? Deri te unë. Te unë e mua e mron ta. Pse po thu, s'ka mas teje, ki djalë? S'ka, po kom dy djemt kom. E djemt s'po dojna? Ja, a njoni ka ikë për Gjermani, njoni punon këtu në Rahovec, ka i në dish këta për zanat me marë. Pse këta të ri, pse s'po dojnë më Po s'dojnë që banë më konë as njoni. Pse, qa ka kjo punë? Po pse kjo punë që banë, a dish një fjallë aron, s'donë me shku gjinje. Po të që banë je. Që që marrë ana e sana? Po dhe që bani, që shki popull dhe që tash, kjo po. rini e pido që banë më konë, Je maj poshtë, pi krejtve. Ja, ja, kjo punë shumë e mirë, është e hajre. Unë e dish ka unë punë e mirë, e ka dojë këti në trive. Ah, Që tash me pa do një qikë të reje, në dish djalë njeri me dhënd, ajo po thot ti po shkosh me dhënd, nuk të marrë. Nuk e marrë, po thua as qikat s'pe dojnë djemë që, ja, që ja, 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 E ty gruja atë murë që ban? Po, valla, e më ka marrë. E, a di ka je që janë këtu? Po, që tash e din. E, e fillim, he. S'ka ditë, Si që kanë do fillim këtu? Që dhini kjo do kjo, dish, Si do një... To, kjo e. Se po harroj, bre. Pula. Pula. Si jo, pula e të ndoka. Po, që ta shumë mësu. Ta shumë mësu. 35 vjetë jam martune. Sa mirë. E, sa ja ke po hajrin ti kësaj puna? Këta, me djemë të kumrit, ala po jetoj me këta. Ma mirë se një rrugë me pas. Ma mirë se një rrugë. E nxjerr një rrugë gurbetit, ti që të e Mëre, ma mirë nxjerri këtu se në gurbet. Ah, dhe me thonë ti kur e përjet me lëshu vendin, as këtë punë. Vendin me shku gurbet, më në dhonë pare me thes, dukat me thes nuk e lishë këtë punë. Në kur, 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 deri sa desi. As punën s'e ndrron hiç? O, s'e ndroj punën hiç, bre, hiç, hiç, as me ka, pa di fshatin me shku në për këta mjeshtër, kur jo. E, Allah, të ko vëlloj. Nuk lishoj në këta kur. So, so e shet? Një kinç. Po që ta është për bajram kur bëhet 250 euro, 220, varet qysh on kinçi. So është, so ke arrit po një pog, thuna, so e ke arrit shifrën më të naltë që e ke shit? A, deri 300 euro. Deri 300 euro? Deri 300 euro. 300 euro. Jo, hajrin ja pas ke po? Hajrin e kom pa shumë. Hajrin ja ke pa shumë. So ke kapital gjithsej? Pa, këto dhe... Me të orë, të kërë që sheshet me. Po. So ka kapital? Kush? Kapital, so ki krejt? A, kom... Për afërsisht. O, kapital nuk kom të ma, kapital nuk kom pasin ofer 1 milion euro. 1 milion euro ki kapital? Po, vallaj, kapital nuk kom. A jep, me ardh dikush? Po, me i blej. Jo, jo, mi mi shit, jo, jo. Mi shit këtë jo, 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 kur si shit? Kur e Unë jo, a gjem mujnë mi shit, që ku këta djem të ri që dash e dish, e shesin e marin. A e bën me zemër, a e këshyr pak edhe parën? Ja këta e bëj me zemër. Me zemër. Iq mos me pas fitim, boshka ku vrit djemt, se unë kur i mda, ju mda i ri e dish, po. Vllazni e kanë ikë pi me, e kom nonën e plak. Dhe me thonë as vllaznia, s'ka ndesh me trashëgu si te. Ja. As djemt, as vllaznia. Ja, ki i madhe ka pas djemt naja, e kur të janë ri djemt, a ju nda, ki qetër një djali tha edhe unë e du mu nda. Po. Mu kur më kanë nda, unë jem konë, Ala pa fijune. Po, Grujen e kom marrë pa dasëm pa kurgjo. Qështu të kom marrë zi grujen. Qështu e ke marrë, qashtu? Po, vallaj. Edhe të nejtë i ke pëlqy mirë boll puna krejt. E mësove qysh mu. Krejt, u mësu që tash ma mirë se unë, që tash unë me lip me ik, ajo nuk e iki këta. Sa mirë. Se ka pare, di s'ka me punu, a di sikur ti e di që vetë gratë që s'po shkuan, pi dikun dasmën dush me e dhonë pare, di jo, s'ka me punu, gjatë ditë Se këqyr interesin. Interesin, veç nona më po më kqyr ti, se nona kom plak. Po, a shkojnë asë na e, qysh e thirr këto? Qysh e bën, qysh do të m'i thirr? Hajt që tash e thirri unë hiq mos ke gajle, e s'ni ju. Shkojnë a tregona pak. Se më lanë përshtypje, krejt zinxhira kishin, në qafë, rruza. O, krejt qafë rruza, sikur e dish, grashka pi man dukat. Edhe unë e ku mush ta krejt unë, hiq mos me pas. Delet në rruza. Që e kene shko për po hiq mos me pas fitimi, unë e maj veç pikë qefit këta. Për pikë qefit, po, se e ki trashëgimi edhe në zaman. Po, se loj trashëgim, a dish baba, babgjysh nuk e iki unë këta, derisa lëshon kom. E, u Nuk e iki unë këta, hiq mos me pas levredi, a di shka me pas, me hongër me pi, s'po vinë ma shumë me pas piktim. Veç me hongër me pi, mjafton për ti. Ja, ja, ku gjosë po një. A të preko në një, po që iko. Nuk, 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 nuk mush me prek ta. I tuta. Po, be ka, be ka, nuk mush me prek se ta dish janë t'egra. Ah, okej. T'egra janë. E pse i kanë, hajde, të marrim fokusin qëto shejat. Çka janë këto shejat që i kanë? Këto shenjat i kemi qitë, unë e parë që të kum kallzu, e dish mos mu përzi dhent, me ditë çka janë dhent e mi, e dish mu hup dikun del ma, me shku qetër tuf. Për mos me hup? Mos me hup, a e din she, çka unë shenjë, jam në thirr në telefon, hajde merre delma se delma ah, jote. Ah, super, që, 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 mashallah, mashallah. Beka, beka, ui, kusha? Kush? Se unë me kallamoq, pi Me kallamoq, a? Po, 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 gjithë. E, a ki harxhime? A harxhohesh në to? Unë jo, shumë jo. Jo shumë, Se unë i lishoj dimër verës. Se harxhoj me këta, se unë ma pak shpenzime për bëjmë me këta. Ma pak shpenzime. Po unë vetë po shkoj, dimër verën vetë jo me këta. Çka menon, a ki diçka të veçantë? Në kujdes apo në diçka? Qysh veçantë? Pse dallon prej tjerëve, fermerave tjerë. O, shumë dallim i madh. Ha, çka dallon ti? Çka ki të veçantë prej fermerave tjerë? Pa, veçantë prej këtyne fermerëve krejt asnjoni nuk muj si unë. Me të kallzu drejt. Për shembull? Se mua as bajrami, as dasma, as kurgja, s'ka kush me m'ndihmu. Unë e vetë jam krejt. Punëtor s'ki? Qarë As nuk merr? Po punëtori, pazare qesi këta jek. Punëtori, dhent e mija, diçka i ka punëtori, unë e fali dhe. E fali. Do thonë, a menon që... Jo, jo, s'u ta se po. Ujë, këshë, këshë. A mundet punëtor, a munesh m'ja besu punëtorit? Kur jo? Kur a? Çfarë, unë, unë nuk muj me besu djalin tem, jo punëtorit. Po, a? Jo, a s'ka besim punëtori. Mirë e ki, puna jote. Se punëtori që shtut me kullot s'ken gjatëve, a e ta shes delë, më ta shes kingjin. Se një kingji bon 200 euro që tash. Ma të vogël 200 euro bon. Dy kingje me tek që e rroga tinë, edhe e rrogën me e pagu 400 euro, ai ka muj 800 euro. Tre muj, fitimi ti i ki shku me ato. Ki shku. S'ka besim, për punëtorit, krejt pi thomë, shka janë këta fermerë, shka kanë dhenë, për punëtorin, mos i marrë del më një që. Mos i marrë një që. Ja, pazarin, batë. A ki mbështetje prej subvencioneve ose Po, dhe qëta shka për në lishon qëta subvencione. Ki, dhe me thonë, po, ani, po, mirë. Po ma shumë për bëjsh e the, bën për sa me hongër me pi nuk e këqyrë. Unë nuk e këqyr... Edhe kapital paske boll, një milion? Po, po, për kapital, kom boll kapital. Që unë po du me ardhë me punu, a merr mu? Jo, A ma beson, a mi beson mu? Jo, jo, s'besoj. Pse, veç e jo, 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 jo. qytetit ta? O, qyre, veç unë e besoj të vetë vetës. Edhe grus. Mërë e grus që tashma nuk, ka ardhë koha edhe grus mos me besu. Ka ardhë koha s'i besu. Ja, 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 unë po të kallzoj drejt, a? Veç vetë vetës me besu. Veç vetë. S'ka, që tash. Cili është jeton një mesazh që don me përcjell? Një mesazh, me përcjell. Me përcjell, krejt qëtyne fermerëve shka kanë dhenë. Po. Për punëtorit, mos me majt deri më niq. Mos me majt deri më niq. Ato mos me majt se ma mirë maje pak, e pa që shka mush vetë me adish me rrethu punës. Po. Për punëtorin, ma mirë e keve. Ma mirë. Ska. Edhe për ta që t'ri që s'dojnë mu mirë, qa kini mesazh për këta, që s'dojnë mu mirë Për këta t'ri, shka me folë për këta t'ri, këta t'ri po pinë me drogën me krejt. Shka me marrë me ta, ata s'ka besim i lishu, as deli, më nësë këzorës, ata s'ka besim. S'ka besim. S'ka, u, të unë e s'kom besim. Ty hallall të koft, e të shkoft puna mbarë. Falenderoj që gjete kohë me neve me nda. Krejt ishalla me shku mbarë. Falenderoj që gjete kohë me nda me neve. Faleminderit edhe për juve. Knaqësi dhe për neve. Shumë faleminderit. Po vazhdojna për shëtitim na edhe pak, po bujna po, ma.